ele evidențe ceva din fost. Të mërzitur, të stresuar në pritje të marrë një zgjidhje. Do vazhdoni të prisni këtu? Po do vazhdojmë. Ne këtu do t'ja di fare. Themi të zhgënjur shumë erë. Gjatë ditës djeshme deklaratat nuk kanë munguar. Dhe ju pak a shumë i keni kthyer përgjigje kryeministit Rama. Do vazhdoni t'ja ktheni përgjigje nga greva? Po po, nga greva, vetëm nga greva. E duam zgjidhje. Ai të mbledhi qeverin e ti të zbatoja, që janë, përbarimin e ka të ti, të regjerat i ka ti. Ditën e djeshme, Kryeministri Rama ka pasur deklaratat vazhdueshme për sa i përket gjetjes së një mundësie për të dalë nga greva. Si do t'i komentoni ato dhe a jeni të gatshme të negocioni me kreun e qeverisë? Po, të gatshme jemi të negocioni, po të vi këtu, kreu e qeverisë. Të vi këtu të gatshme jemi, ndryshes vetë. Nuk dalim. Të vi këtu jemi dakord. Shpeshherë nga Kryeministri Rama është përdorur fjala presion. A jeni duke absolutisht jo nuk është presion. Presion është diskutosh që të dalin gratë nga greva, jo të futesh në grevë. E të kërkosh lekët presion. Jo. Nuk është presion. Si ndiheni sot? Po si do ndihemi të kputura, të lodhura, të mërzitura. Ke shpresa se do ngjeni një zgjidhje? Po, të kryeministri po, kam shumë shpresë. Është i pari vendi, dhe të më të ka i shpresaj. Kemi shumë shpresë. Si ndjeni sot? Shumë e smurë. Jam shumë e lodhur dhe shumë e smurë. Si do t'i komentoni deklaratat e kryeministrit që dje nuk kanë munguar? Ne kryeministrit të dhe i negociatat jemi e presim të na vi këtu edhe. Vetëm kalimi pagave ju nxjerr nga greva? Po po, ato 13 paga. Po, unë s'kam çfarë unë basme. Ku do vetëm? Jam thua mua ti ku do vetë? Gjatë gjithë natës keni qëndruar këtu. Si ndiheni pas kaq ditësh greve? Natë ditë këtu. Sa të marr pagat e mia? Të hedhi pagat që kemi fituar me gjyq. 13 paga. Do të pranoni që të kaloni në asistencë sociale si kundër deklaroi Kryeministri Rama një ditë më parë? Jo. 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 Po po të m'japi pagat a e edhe ndash të atësojnë, ndash më së atësojnë. Jo, për të kamarë të sa. Ja, si më shikon ti mua sot. Ja, si. Jemi në gjendje të rënduar shumë. Sot një shumë të rënduar. Nga ditën ditë gjendja juaj përkeqësohet. Mendoni se do të gjeni një zgjidhje? Po. Jemi gëzuar që kryeministri her pas here po bën mesazhe për negociata. Po mendojmë të ngrejmë një grup negociator, të vi këtu në uzinë. Jemi dhe ne, ja dhe punëtorët. Edhe kaq ta gjejmë zgjidhjen këtu. Kemi besim se kryeministri po reagon. Jemi të gëzuara që reagoj. E shini këtë si një farë detyrimi për Kryeministrin Rama që të vi vetëm në mjediset e uzinës dhe mos të shkoj një profesie juaja në Kryeministri për biseduar? Jo, nuk themi ne të vi Kryeministri këtu, se s'mu t'ja për urdhëru në Kryeministrit, se është burë shteti. Një grup që të ngrenë ata, edhe ta diskutojmë këtu,